Brenda qytetit Vuledar në lindje të rajonit të Donjeskut në Ukrainë, ushtarët luftojnë për ta mbrojtur atë nga forcat ruse. Dikur ky qytet që ishte shtëpia e mira e banorëve, tani është braktisur. Pjesa më e madhe e qytetit është shkatruar nga bombardimet ruse. Në javët e fundit, Rusia ka intensifikuar përpjekjet e saj për ta kapur plotësisht zemrën industriale në lindjet të Ukrainës, Donbasin. Ushtarët Ukrainas që mbrojnë qytetin Vuledar mbeten ende optimist për fitoren. Za naših dětej ми б'ємося, за наших українців всіх. Ne luftojmë për fëmijët tan, për bashkombasit tan Ukrainas, për kombin ton, sepse unë mendoj se ajo që po bën Rusia tani është gjenocid ndaj Ukrainasve dhe Ukrainasit nuk kanë alternativë tjetër, por të fitojnë. Kjo është arsyeja pse ne luftojmë deri në fund. Lavdi Ukrainas. Thot një ushtar Ukrainas. Të mu i bjem se do kinëse. Slavë Ukrajinë. Ata përpiqen që të narethojnë, por kjo nuk do të thot se ja dalin. Jemi me fat që kemi komandat të shkathët, gjërat përshkojnë mirë. Kështu që jam i qetë duke e ditur se nuk do t'jemi rethuar, thot një tjetër ushtar Ukrainas. Pavarësisht bombardimeve të vazhdueshme dhe mungesës së ushqimit dhe ujit, disa banorë janë ende në këtë qytet. Sot është dita e 9 që më ka vdekur motra. Dihem keq, nuk dim asgjë, nuk kemi ujë, asgjë. Këtu po marr ushqiu për të larë enën dhe duart, thot Emilia, banore në qytetin Vuledar. Luftimet po vazhdojnë në Ukrainë pasi u mbush një vit nga fillimi i agresionit të Rusisë, ndërsa autoritetet ukrainase raportuan 10 rasulme ruse në qytetet në lindje dhe në jug të vendit. Sipas autoriteteve ukrainase, përpjekjet e forcave ruse vazhdojnë të përqendrohen në lindjen dhe verilindjen industriale të Ukrainës.